Në një konferencë për shtyp me gazetarët në mbyllje të këtij viti, kryetari i Partisë Demokratike Dega Durrës, Osman Stafa, ka theksuar edhe një herë mbështetjen e vazhdueshme të kësaj force politike ndaj problemeve qytetare. Në pozitën e kryetarit të Partisë Demokratike Durrësit, ndjen një keqardhje. Qytetaria durrësake është përballur me një situatë të tillë. Unë nuk besoj me fjalë që në mendimin dhe qëndrimin e qytetari, misioni i tij reagues të jetë pa shkaqe. Ishin pikërisht një pasojë, një mori shkaqës të cilët e detyruan qytetarin durrësak të reagonte. Gjerastin të përshëndes, gjerastin të konfirmoj që Partia Demokratike do të jetë gjithmonë pranë, afër dhe sa më transparente në qëndrimin e saj për të mbështetur çdo problematik të çdo individi apo të qytetarisë durrësake. Viti 2015 si vit elektoral vjen me shumë sfida për Partinë Demokratike. Së pari për të fituar zgjedhjet lokale që do të mbahen më 21 qershor dhe së dyti në përmbushje rigoroze të rolit të saj si opozit në mbrojtje të vlerave të demokracisë. Njëkohësisht, duke përfituar nga ky rast, kreu i Partisë Demokratike në Durrës dha dhe urimin e tij për gjithë qytetarët durrësak. Janë orët e fundit të vitit 2014. Partia Demokratike i uron qytetarët durrësak një vit sa më të mbarë, vitin 2015, sa më të suksesshëm, qoftë një vit i paqes, i mbarësisë, plot shëndet dhe i sukseseve. Jo vetëm për qytetarët durrësak, por për gjithë shqiptarët.